Sonda e NASA's Perseverance filloj rukëtimin drejt planetet të kush kor rikun e vitit të kaluar nga kepi Canaveral i Floridas, ndërsa pritet të, të mbëri në Mars ditën e ente më të të mbëdhjet shkurt. Sonda që ka madhësi në një makine me gjashtë rota do të kërkoj shkëmbin marsian që përmbajnë të dhëna biologike nëse egzistojnë. Life... Vërtetimi jetës në një planet tjetër është vështirë të bëhet pasiel mostra në tokë. Pra ndaj një prej funksioneve kryesore të Perseverance është mbledhja e mostrave dhe sielja e tyre në tokë në të ardhmen, dhe pastaj analizimi tyre në laboratore, të cilat edhe duhet të najapin një përgjigje përfundimtare në këtë pyetje. Shkenstare duan të din se si ishte marsi para miliarda vitesh nëse kishte lumenj, liqene dhe oqane që mundësonin eksistence e organizmave të thjesht dhe të vegjel shumë ko para se planetit të shëndrohej në një shkretë të tirë. Këto whether... pyetje lidhen me atës se a ka egzistuar jetë atje, cila ishte klima e planetit, mënyra se si Marsi është shumë i njashëm, por dhe shumë i ndryshëm nga toka. Për servirën zdo të grumbulloj mostra të shkëmbinjeve të cile do të fute në gypa të shpërndarë në si e Marsit. Vite më pas, një sonde dytë e ndërtuar nga Agencia Hapsinore Evropiane do të dërgohet në Mars për mbledhjen e këtyre mostrave të cilat më pas do të vindër i tokës. Nëse gjithë shka shkon si pas planit e inxinjereve, sonda e dytë mund të filloj rukëtimin drejt planetit të kush më 2026, të mëri atje më 2028 dhe të ndihmoj në dërgimin e mostrave marsiane drejt tokës më 2031. Përveç mbledhjes së mostrave, Perseverance është i pajisur me disa instrumente shkencore që mundësojnë kërkimin e shenjave të jetës në Mars. Ania hapsinore u dhëtoj më shumë se 483 milion kilometra për të arritur në Mars. Sonda Perseverance është para që të ullet në shtratin e një lisheni antik që njëhet si krateri e zero. Tereni është plot me gurë, shkëmbinj, kodra rëre dhe gropa, të cilat rezikojnë misionin e sondës. Por, si pas shkenstarëve, është rezik që javlenë. Aty ku ka patur uj, mund të ketë patur jet, edhe pse ndoshta të formës rudimentare në formë mikrobesh. Deri tani, planeti Mars ka varrosur misionet të shumta. Rëth 50% e misioneve kanë dështuar. Shëba është vendi vetëm që ka dërguar me sukses sonda në Mars, gjë që e ka bërë të të herë, duke filluar me misionin Binyakët Viking më 1976. Dy sonda të nasas, Inside dhe Curiosity, vazhdojnë të veprojnë në Mars.